Këtë sezon, për të festuar muajin e dashurisë, Dormeo ka një ofertë speciale të limituar për ju dhe personin tuaj të zemrës. Dormeo ofron për ju një nga mënyrat më të bukura dhe më romantike për të shprehur dashurinë në çdo moment të ditës. Bashkoni zemrat tuaja me STK Dormeo. Nxitoni, Shën Valentini po afron. Nëse porosisni tani, ju do të merrni 2 STK-t e dashurisë Dormeo për vetëm 5.990 lekë. Gjithashtu, ju do të merrni edhe 2 këllëfje STK-u 100% pambuk, të cilët formojnë një zemër kur vendosen ngjitur me STK-un e dashurisë Dormeo. Dashuria ndihet në ajër. Këllëfi i tij është 100% pambuk. Ai ju jep një ndjesi të butë dhe të mrekullueshme. Dhe për më tepër, STK-un Dormeo mund ta rregulloni sipas nevojave tuaja specifike. Ju lejon rregullimin e lartë Thjesht, hapni zinxhirin në anë të tij dhe rregulloni lartësinë. Ju mund të hiqni ose shtoni mbushjen sipas dëshirës. STK-u i dashurisë Dormeo ju siguron mbështetjen ideale për kokën, qafën dhe shpatullat tuaja, duke ju siguruar një zgjim pa dhimbje, shplodhës dhe plot dashuri. Thuaj të dua me STK-un e dashurisë Dormeo dhe merrni dhuratë dhe një lapustil special i cili ju mundëson të shkruani mesazhe dashurie në këllëfin e STK-ut. Të dy, dhe STK-u dhe këllëfi i tij mund të lahen në lavatriçe në 40 gradë Celsius, të mrekullueshëm nëse vuani nga alergjitë. Nxitoni, muaji i dashurisë po afron. Nëse porosisni tani, ju do të merrni 2 STK-t e dashurisë Dormeo për vetëm 5.990 lekë. Gjithashtu, ju do të merrni edhe 2 këllëfje STK-u 100% pambuk, të cilët formojnë një zemër kur vendosen ngjitur, dhe një lapustil special i cili shkruan në pëlhur, absolutisht falas. Si pjesë e këtij koleksioni special, ne gjithashtu kemi edhe organin e dashurisë me përbërje 100% pambuk. Mos e anashkaloni këtë ofertë speciale, sepse është e limituar. Telefononi tani, klikoni në faqen tonë ose vizitoni dyqanet tona për të festuar plot dashuri këtë muaj të veçantë. Dormeo, dashuria vjen natyrshëm.